Një aksident i rëndë është shënuar mëngjesin e kësaj të shtune në aksin rrugor Rëshen Rubik, ku përpasoi ka humbur jetën një efektiv i policisë. Sipas të dhënave, viktimë ka mbetur polici Gëzim Lazri, ndërsa është plagosur dhe një shtetas malazez. Policia sqaron se mjeti i drejtuar nga malazezi kreu një manovër të gabuar dhe përpasoi u përplas me mjetin tip Benz që drejtohej nga efektivi. Përplasja dy mjeteve rezultoi fatale për punonjësin e policisë, i cili ishte duke u kthyer nga shërbimi për në banesën e tij. Drejtuesi malazezi mjeti tjetër është dërguar në spital për ndihmë mjekësore dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën.